Një nga kulmet e artit të komunikimit njerëzor janë fjalimet. Fillesat e tyre nuk dihen, por mendohet se kanë lindur që me tribut e janë perfeksionuar me civilizimin. Një fjalim mund të ndryshojë historinë. Në vijim ju sillim një përzgjedhje me tre fjalimet që patën më shumë impakt në historinë moderne të njerëzimit. Fjalimi Charlie Chaplin në filmin Diktatori i Madh, parodinë ndaj diktatorit nazist Adolf Hitler. Në fund të filmit, Charlie Chaplin mban qëndrim refuzues ndaj diktaturave. The hate of men will pass and dictators die, and the power they took from the people will return to the people. Un kam një ëndër, i Martin Luther King nuk ishte një fjalim, por një frymëzim për qindra milion njerëz me ngjyrë në mbar globin. Udhëheqësi i lëvizjes për të drejtat civile në Amerikë e mbajti këtë fjalim 100 vjet më vonë nga Emancipation Proclamation, firmosur nga Abraham Lincoln, i cili qeve akti pari ndalimit të skllavërisë në SBA. I have a dream. My four little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream today. 29 maj 1856, fjalimi pa gjetur i Abraham Lincoln mbajtur në Bloomington Convention. Fjalimi në qendër kishte luftën ndaj skllavërisë dhe heqjen e saj nga kushtetuta amerikane dhe ishte aq frymëzues sa stenografi që regjistronte fjalët nuk mundi të shkruante më, se humbi nga fuqia e mesazhit. Mos keni frikë të flisni, në publik apo me miqtë tuaj. Ndoshta një ditë, fjalët tuaja mund të ndryshojnë jetën e dikujt.